Kjo seancë mblidhet pasi Partia e Krimit me në krye Edi Rama zhvilloi farsën zgjedhore më kriminale që ka njohur ndonjëherë historia e vendit. Pasi mobilizoi kartelet më të rrezikshme të drogës në Europë, deputetët e këtyre karteleve zëvendësojnë ju në këtë parlament, jo se ju nuk ishit me Katar, por vetëm njëri për i tyre, Arkendi, që mori 2000, ja ku e kam të më duket, apo jo, që mori 2500 vota në 2021, mori këtë vit nga troplinët 5000 vota më shumë se Edi Rama. Kartelet e drogës sjellin në këtë parlament 28 deputet në listat mbyllura dhe të hapura. Shumë herë më ndershme do ishte që këtu në parlament të ulej Xhevdet Troplini, Altin Hajri, Elvis Doçi, Suel Çela, Bari Bajri, Plum Gjoka, Arben Qimja, Renato Salihi, Orik Shyti dhe të tjerë të cilët u përdorin ju si leska politike në funksion të prenorive të tyre të krimit. Ai që shihni aty, ai nrojnë mbi emrin, ai tani quhet Blendi Xhabafti. Ju tërhiq vëmendjen, do t'ju heq drejt në fjalës. Mos i drejtoni me gisht antarëve të Këshillit Ministrave. Një bandit më i keq. Edhe njerë, ju tërheq vëmendje, ju jap drejtje. Roberti dhe Alfredi Xhabafti. Në fakt do duhet veni në proces verbal emrat vërteta atyre që ju përfaqësoni në këtë kuvend. Fjala vjen, zonja kryetare, ju nuk quheni Elisa Spiropali, ju quheni përfaqësuesja e xhabafëve në kuvendin e Shqipërisë. Okej, mbylle mikrofonin, s'është për proces verbalin. Faleminderit. Jo, nuk është për proces verbalin. Abstenim, kërkesa nuk miratohet, këtu mbyllet seanca plenare.